Pytja ime është për ty. Me që ti ke ëndër bashkimin e Kosovës me Shqipninë, si që ke shpreh ke video e më parshme. Pytja ime është për ty. Si ke menu ti të arrisësh këtë qëllim? Si mund të realizosh ti ëndrën tate me bo Kosovën dhe Shqipninë bashkë? Kush është plani jotë? Plani jema, mu ka njerëzit mirë. Dhe me vendu lidhje me Zotin. Shumë e thjesht. Me qenë njerëz mirë, po pse tash nuk e di njerëzi që duhet me qenë të mirë? Jo, do tash e di njerëzit, po nuk janë të mirë. Jo, po do të më mësu më po të mirë. Po pra, si ke menu ti, si do t'i bësh ti njerëzit e mirë? Dëgjoj, i kam do dokumentore. Lufta çdo herë zhvillohet, e thash sot, lufta zhvillohet mes dy pakicave. Shumica e ndjek trendin aty në dy pakicave. Moje men. Po pra, e maj men këtë gjo. Shumica, fillim, kur del diçka, e refuzoj. Fillojnë edhe me shau. Masë një kratëra, fillojnë më bo imun dhe me pranu, dhe me jetu me ta. Shqiptarë që jam su me po një njëri, me dalë me thonë ikni prej kishave, ikni prej gjamijave. E vërtet. A këndë gjune? Ikni... Jo. Se Enver Hoxhaj i ka ndalë, për nuk i ka thonë që nuk i keni në Koran dhe në Bibël. A i vetëm va ka ndalë. Ta shë ka një njëri që ju delë se në Koran, dhe në dhjotën e vjetër dhe tre, nuk kërkohet në Zotin njerëzit me qenë kisha dhe në gjamia. Që njerëzit e devotshëm nuk janë kisha dhe në gjamia. Historia. Këtë atë vakë. Këte e kom shkrujtu në, kur falen gjynovet, dit e djelë në kish, apo dit në premë të në gjami? Se po dim ka me shku ku me i falë gjynovet. Historia Jezu Krishtit, bilim këto në disa revolucionarë, për shemë, si kur ke Martin Luther King i ri, ke i zezakve, thot që dhe Jezu Krishti ka qenë revolucionarë, saj u dekonspiru, dhe ju bo komploti në momentin kër u fut të tempulli në Jerusalem, dhe i ki edhe në dhjotën e re, kur thot se këti tempulli nuk kanë me met as di gurzi një mbi një. Dhe 30 vjetë, 40 vjetë pas vdekjes të Krishtit, në vitin 70, vjen ai perandori Romak dhe e ban hi e plohon tempullin e jahudive. Se ti ma plase, bur, kur thu të ashim mas vdekjes, mas i vdish Krishti. Si vdish Krishti? Po ka vdek mar Krishti? Ti! Po kusht? Si ka vdek? Po ka vdek? Përgo Kurani si ka vdek? Si thun Krishter si ka vdek? Ore, Krishter ato që Zoti është i biri. Po ka datash Krishterët thun se e kam krizu, apo? Po pra, Krishterët thun që Zoti është biri. Ka dalë tash mësë, tash po flasmi për gjërat, që i ka po edhe film. E kemi po duke e kryqëzu, apo? Hollywoodi ashtu e ka po, po. Po dhe kryqëzimi është vdekje. Po. Byti, apo? Po. Vetëm që këto masën e thëjë masë 3 ditë, ajo në gjallë. Kështu e thëjnë, apo? Dhe ajo ka, ajo ka ardhë. Dhe me thonë Zoti ka orë që e thove pak ma herë. Po mjetë është, ato nuk rejnë, një minut, ato nuk rejnë kur thonë që është një alë mas tre ditësh. Se vetë Zoti në ka të regu Kur'an që ka folë, ka bo më abet me Isai. Më ka dalë tash. Ka diskutu në botën tjetër ose në botën e Zotit. Po kur del shpirti për trupit njeriut, del i gjallë. Dhe këto është aja jeti, i
Në sur, shkote ajeti 116, surën El Maide. Edhe jere, të krishterët thonë që mas i vdikë Jezusi, unë jau. Dhe i shkoj ke Zoti. Jo, jo. Krishterët thonë që e kanë po që u kanë gjallë. Po pra dhe ka edhe e kanë po duke hecë. Kurse këto informacione që i kemi në Kur'an, është i njëjti informacion së kur pat person, kur e shion vdekën dhe del shpirti ti për trupit ti, kur i thot Zotit ma mundësot këthejem edhe njëherë të baj pun të mira. Isa o nuk ka thonë ma mundësot këthejem. Shkota jeti 116 e surja majde. Një sekundë, se kemi i kishë kuptim këtu. Atëherë, edhe jetë, të krishterët thonë, mas i vdiqë i saj, u ngrejt dhe shkoj... Mara, unë jam të e kuptu që ka thënë krishterët. Krishterët thonë e kam vënu në kryqë, edhe në kryqë, kur e vënojnë, edhe e gushdojnë, bam, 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 vdes njëri. Po. Edhe e mas tret ditë vetë, si pas krishterëve. Po. Thonë nuk kanë gjohë, po është rënë, mashtrim. Ato besojnë rënë mashtrim. Ato nuk thonë që është ngjallë në formë fizike. Ato thonë është ngjallë dhe ka hyrë në fjalë nalt ke... Ke jati. Ka dal, për çfarë jati? Po mi pra, ato e dinë që ai është ngjallë, edhe në vërtet ai është ngjallë, se Zoti na tregon Kur'an që ai e ka pyetur. Ata a ka varri Jezu Krishti? Jo. Që do thot, të krishtert e besojt se mas 3 ditve u rinjoll dhe ka dorë për ati venit dhe ka hecë si trup fizik. Jo, te se të tonë ato, te se kom gjune e këtë vizion. Po në filma e kjo, do? Jo. Po që në vizion e kjo? Vizioni aty në është, si me thonë, ka dalë, ka hypë, është dalë, ke Zotit. Po ku vore i ti? Ose kam pa, atëherë, ato e kam fut ke një dhomë, ku ka qenë roja. Dhe kur kanë hyrë për dyti herë aty, se kanë gjetë ma aty mrena. Po ku ka shku trupi i ti? Që do të thotë, për dele jo që une për e them, se mas tre ditve kam po duke hecë. Një trup fizik që ka ikë prej ati vendit. Apo? Po. Qashtu për i bje? Po. Ose e tërë në gjorja është vetëm fiction e krijuar e sajuar s'ka egzistu fore. Po, pra ne pa të pyta ty, ti the ka vdek, si vdicë, atere. Po, mirë, dhe unë e thëm nga kuptimi e asojt ligjeve që i ka kriju Zotit, se Zotit nuk i them premtimet e veta, Zotit e ka kryu jetën dhe vdekjen. Unë e besoj se ka qenë pjesë e planit Zotit, tash unë e referohem Kuranit, dhe ati thot shembulli i Isatos kur shembulli i Ademit. Tani për këtë punën e të robit, mund është me thonë të jo, kada nuk o dheje, nuk o plohon, nuk më konë diçka tjetër, këtë është në regull. Për ne mund të diskutojmë këtë të rob. Këtë të rob, më anagram del barut, të më thonë është elementet dhejot, plohon. Kjo, në shumë mos është etrab, uruben etraban, arëbë, arëbë është e plot e përkryer, bëhet fjalë për botën tjetër. Botën tjetër që është e plot e përkryer, s'kena me pos muje, dhembje, që si sene, këtë ka me qenë pace, çdo gjë ka me qenë perfekt. Etraben edhe atjerë dhe më thonë përdojt uruben etraben, të që kjo etraben shka është, vjen përsojt të rëbë, të rëbë, do e lidhin ka ndodhë është disa në tonë ka e gjipë e lidhë me evolucion, pasko lidhë me evolucion, se nuk e dim se si operon Zoti, a pun kupton? Dhe, shkota jeti 116 surën e lmajde, së shumë e nënësi, nëse nuk ga bojën. To, dhe dhe? Dhe kur Allah u tha, o Isa, biri Merjemës, a ti njerëzve u the, më besoni mua dhe nënën time, dy zota pos Allahut,
Ka dal pak. Tani, a u qërtim kjo? A u qërtim? Pa shu i bjen se edhe si mas drejt shkrimit, a i që e ka për këty, nuk i ka bo për shumë pik pytje mrapa, me i fjallë në form pytje, po, vet, ati u të vet, vet, vet asoj që e thovem për këthejmë shqip, a është qërtim, vazhdo. Kjo të shqip varë se si, si e kupton. Ok, ti e kupton për shumë në form që kjo është qërtim. A i ka bo pik qudice dhe pik pytje, me i fjallë, si ti pytje. Me i fjallë, ati u të njëzve, si i ka bo, sikur i ka bo i pytje. Kush i ka bo atë pytje? Zoti. A nuk Zoti? Ka... Mirë, mirë. A ka lytë teze Zoti me Isona? Ka po hajgora, shakoa? Apo mos vali sa ka ka bu diçka? Në më thonë Zoti, të këshiromu, leja ta, Zoti i qijeve dhe i tokës, e ka vdek, dhe shpirti i sot tash është në sual, në pytje, pytje, ashtu janë informacionet kuran, a ti ju thove njerëzve, më të marë ty dhe në nëntonës si di zotra, A teze o të lujtë zotja? Do bra, atëre, py, ajo, me fjallë... Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Po lenta ajo, atëre, me fjallë, është, me fjallë, pëse zotja ka, e ka bogë, e ka shtru këtë pyti i sajtë, shi? Po dhe, po vazhdoje të pusht, vazhdoje, shë ka thonë i sa? Atëre, i saj, tha, larga saj të mete i jeti. Subhanek, ka thonë, që kjo është subhanek. Po bra. Ajo gjendja momentale, gjendja momentale ka qenë që i tham kontakti i parë me Zotin është Subhanek. Subhanek ka thonë, po, vazhdo. Nuk më takon mua ta them atë që s'është e vërtet. Ta kisha thënë, unë atë ti do ta dije. Ti e di çka ka në mua, e unë nuk e di çka ka në ty. Ka dalë. To është nefs. Ti e di çka ka, çka ka në shpirtin tim, Unë nuk e di që ka ka në shpirtin tanë, që do të të e morë me veshë dhe Zoti ka shpirt. Po? Vetë vetja. Po? Edan. A e shë ashtë jetimin që ka bo Isau, Krishti? Ta kisha thonë onë, ti do të adije. Po, në tërë kuronin, informacionet e kemi se Zoti e dija që ka kemi në gjoksa. Apo? Po. Ajo çka fshihet. Po. Unë sot tash diso, vërtet, pse jam fascinu prej informacioneve që jap, tema bon je i madh. Ti jemi i madh? Jo besë jam unë i madh. Tem je legend? Jo besë jam legend. Apo më kupton? A ka shëru Jezu Krishti njerës? Flitë që ka shëru njerëz. Si mas informacioneve, po. Po. Edhe paramendoj i smundi që ka thonë. Legend, zot je. A i ka thonë? Po. I so s'ka ragu. Si ju ka... Ju ka... Ju ka bo qefi. A e ka ditë vërtetën? Dëgjo, e ka ditë vërtetën, po e ka heshtë. Vazhdoj e basën e ajetim, vazhdoj. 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 Vazhdoj edhe kime po që krishterët e kanë huqë, halo ma ketë se musliman. Vazhdoj. Vazhdoj. Jo, nuk e vazhdoj se kjo është i temë shumë interesante, për dhe e sa ti e shef nga kjo kanë vështrim që tu, në momentin që e ka njallë një person, ose ka bo një farë, Nuk thash, nuk thash që e kanë, nuk thash që e kanë gjallë. Thash, e ka shëru. E ka shëru, po pra, e ka shëru. Edhe sot ka njerës që janë smut, shkon të një hoqë, një rukja, ban e shnosh, aj, pra të smutin që ka shnosh të aj hoqë, a hoqë, a o zotë vdo. Po pra,
E kuptova. Atëherë, kur vim ke kjo pikë që njerëzit i sajnë e kam pasi Zot, shtrohet pyetja ku na doli biri i Zotit. Se këto thonë që është biri i Zotit. Ka danes. Vazhdoj, a më mos mërti me Kristet. Vazhdoj tema e jetit, trim të jetit. Vazhdoj jetit e pusht. Atëherë, që trim ke kjo me i fjallë. Unë nuk u kam thonë atyre tjetër posa saj që ti më urdhërove. Ta urdhëroni, ta adhuroni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Ta shërbeni Zotin Allahun, Zotin tim dhe ju adhurim. Hajde, vazhdo. Dhe sa isha ndërta, kam qenë për cilës i tyre. Dhe më thonë, sa kum qenë mesin e tyre, unë jam dëshmitar. Këtë e mami vesh, se njeri ju është dëshmitar shehit, vetëm kur është gjallë. Po. Që të e morë mi vesh. Në tërë kuronin, që të e morë mi vesh, se njëri ju është shehet. Atin që të dojnë, vdes filoni shkoj shehet, a thojnë. Se kom gjoni e, po. Pa që ashtu a thojnë. Që të e morë mi vesh, se shehet je kur je i gjallë. Po. Apo, kështu i sa o thotë. Sa isha në mesin e tyre, unë e kom qenë shehet, dëshmitarë. Kër më morë ti mua, a thot kër më morë ti mua, kër më vdekje ti mua. E pasi që ti më morë mua, dhe më thonë, kër ja ka, e tash, shë ka morë taj, shpirtin ja ka morë, që dhe thot ka vdekje sa o. Ja ka morë shpirtin, tash ti e dëshmitar dhe ti e ti se qka forin ato e qka bojnë. Ato forin tash biri zotit, zot, oti, biri, shpirtin, zhenë, Lujnë. Atëherë, në qo se vim të kjo pikë, si me thonë, që ja ka morë shpirtin, prapë shtrojë pytja si ka vdek i saj një, dhe në qo se është e që tu ti e kanë kryzu, qo se është e që tu ti... Ashtë krishterët thonë që e kanë kryzu. Në Kur'an e ki të gjo, vëma kateluhu, vëma salebuhu. As nuk e kanë mbyt, salb, do të me këshu që ka është salb. Është genealogji, nuk është kryç, kuram. Genealogji, salb, mes dy shpatullave, sulb. Pra ndaj tip, do të më shimë i dhonë sekretet e Isaut me një herë, në kipën. Nësot e ta historia me bukur, lidhe me Isaut është në kuram. O sekreti ma i madhë. Tanë ja ka qenë Muhamedi, A ka qenë Muhamedi Mesihu i pritër, që i ka zbrit Kur'anin. A ka sekret Muhamedi, ne emrin si adim që ka pasë. Ne njohim si Muhammed, po Muhammed të ne keni kuptu, Muhammed është emri i Kuronit, është vlera, grada e Kuronit, e ke kuptu të është emri në Muhammed, se qka është. Dobro. Nuk e ka një gjurë markologike, një literatur, nuk e gziston që dikosh në atë pjesë botës e ka posë emri në Muhammed. Po Muhammed është vlerë e Kuronit, prej asoj qka është Hamd, Hamd është vetëm i Zotit. Edo interesant, kjo hamd, germa hë dhe a, ha, shka po ha që po dhe ka që. Gjdo gjo lidhët me dije dhe me informacion. Do tot, ajo, që është e sajt rinë akoma nikë? Së është e nikë, nuk është e nikë, fare. E nikë më shtip ti, ku shkoj, si, ku shkoj, e vranë. Kun feje kun, kun feje kun, e ka pos, e ka qërtu, se ka kry misionin, e ka këthi për sëre. A mund është me thonë që Muhamedi nuk ka qenë Mesiju, a ta bona pyt, jo. Po. Kur i thamë janë dy jetë, kësire, a i thamë unë janë dy jetë në Kur'an. Ta shmundohen këto me lirë këto shkenza e sotit me gjera. Po është problem se është sekret i madh i dijes e informacionit. Apo më kupton? Ti s'mund është më thonë timin e kanon men. Mërë njerit, më shumë kanon men ti vetë e beson që ka marrë Hazreti Isa. A thujnë që shto? Po.
Po me vetë faktin që ja i vjen, dhe më thonë vjen jetën e dytë, apo? Se djetë. E unë nëse thamë, Muhammedi ka qenë Mesihu i pritur, ka ardhë, se pjesa me më dhe Kuranit flet me parin e rabenve, qahudive, konflikt në lidhe me sekretet, kodet e librave të shenjtë. Për shemo, Suri al-Bakara, ka të bëj me Izraelitet, apo? Ali Imran, Surja Maide, katër surët e para, këtë janë me ma betin, bisetën e Israelitëve. Atëherë, në qofë se është kështu si tuti, që... Çka thash unë bë? Unë po thamë katër surja, Surja Bekare, nuk është e emja. Në qofë ti thu, me fjallë, shumica e Koranit, ose 70% e Koranit, fletë, për rabinët, ja... Jo, nuk thash 70%. Unë këmë thonë 7, 6 dhe 70% Korani është dhekër, është kujtim. Kurse thash Surja Bekare, Surja Ali Imran, Surja Maide, Surja Nisa, flasim për historinë e profetëve të Izraelitëve. Për shembull, hinë këshin minerën Suratul Bekare, ne ju dhamë dhunti bive të Izraelit. A lexova jetin 3 të surja Ali Imran. Shire? Një sekundë. Kada. Lejo vetëm pak. A të surja Ali Imran, a lexova jetin 3. Nazzala alejke l-kitabe bil-hak musaddikan. Dhe kishe librin dore, moshe. Ta zbritëm ti librin, dëgjo. Ta zbritëm ti librin me hak dë vërtet. Mes diduarve. Dhe e zbritëm të Vratin dhe Injilin. Surja Ali Imran, Surja Nisa, dhe Surja Al-Maide. A jetin 116 lidhe me Isaun. Ku e lexova? Lexova të Surja Al-Maide. Ka.